dhe më zbër një patrici e jashtë zakonshme. Jo vetëm që më ulën pikët, unë dashi prodhime shkrim, në fazën e parë unë dola një ndër konkurente që kisha pikët maksimale, dhe në fazën e dytë unë ngela në provim. Këto gjëra ndodhin vetëm në realitetin shqiptar, dhe unë kërkova në tek drapi fjeri që të merte Ministrinë e Arsimit, dhe të më nxirte mua para gjithë Ministrinë e Arsimit, dhe atëhere kamerit të koraci, nëse unë dalë para një komisioni dhe pasyroj gjitha fitë e mija intelektuale.